حدثنا عبد الله بن مسلمة ما كاتريغور عبد الله بن مسلمة القعنبي Dhe kjo është një prej shujuhve, një prej hoxhallarve, të disa prej autorëve të gjashtë librave. Kush janë gjashtë librat? Përveç Buhariut, përmendën e di. Muslimi, Sahihu Muslimi, edhe Ebu Davudi. Okej, okay, tjetër? Ibn Majah, Nesai. Ene një. Tirmidhiu. Edhe Tirmidhiu. Këto janë gjashtë librat, të cilat vlezër llogariten si gjashtë librat bazë, referencë, të hadithit të pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam, të ndryshe të njohura si kutub e sitte. Do me thonë si gjasht librat bazë të hadithit të pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam. Abdullah ibn Muslim al-Qa'nabi është hoxhë dhe mësues i tre prej autoreve të gjasht librave. Është hoxha i Buhariut, është hoxha i Ebu Davudit dhe është hoxha i Muslimit rahimahullahu ta'ala. Do me thonë Muslimi, Buhariu dhe Ebu Davud që të tre kanë transmitu prej Abdullah ibn Muslim al-Qa'nabi, ndërsa Tirmidhiu dhe tjerët kanë transmitu me ndërmjecus, do me thonë, nëse kjo është Qa'nabiu, ai ka marrë prej dikuj tjetër, ai tjetëri ka marrë nga Abdullah ibn Muslim, sikur se është për shembull Tirmidhiu, transmeton hadith nga Buhariu, nga al-Qa'nabi, do me thonë nga hoxha i ti, i cili transmeton nga hoxha i vetë. Kur jemi të folë për këtë dietar vlezër, jemi të folë për një prej dietarve i cili është cilësuar si Sheikhul Islam. Dhe Sheikhul Islam si term gjatë historisë ka pat kuptime të ndryshme. Mirë, po përgjithsi, ky term dhe ky titull aludon për madhështinë dhe diturinë e madhe të një njeriu. Andaj në kohën e Osmanlive Sheikhul Islam i kanë thënë kujt? Muftiut të gjithë perandorisë Osmane e kanë quajtur Sheikhul Islam. Në periudhat ndryshme ka pat kuptime ndryshme, mirë po gjithë janë të pajtimit se kjo të regon për një njeri të veçantë. Andaj Abdullah ibn Muslim al-Qa'nabi është quajtur si shejhu i islamit në kohën e ti. Ka lindi ku në vitin 130 dhe ka shënuar hadith nga Shu'b ibn al-Hajjaj, nga Usame ibn Zaid ibn Eslem, nga Dawud ibn al-Farra, nga Malik ibn Enes, imami i Medinës dhe prej tjerve. Kurse prej ti kanë transmitu ata të cilët i përmendëm, veç Ebu Hatim al-Razi, Ebu Zura al-Razi dhe djetar tjerë të hadithit. Tregon El Mejmuni i cili thot, e kam dëgjuar Abdullah ibn Muslim al-Qa'nabi duke thanë, e kam shoqëruar imam Malikun 30 vite. 30 vjet një njërë të marim dituri i pinjanit? Po, kjo njëri ka marë dituri prej imam Malikut 30 vjet. Sot një njëri nuk bën sabër pini hoxhës një vjet njoje. Abe tre muj, mbas tre muj, vaj thot, hoxha mund ma lirësh vendin. Se unë duhet foli. Se te i folish për meselet të abdesit e ndhuslit, unë duhet foli për meselet matë ndhoje, se te i kem bet e ndet trakat, kam bet para 200 vjetve, kurse dinjoja ka hec për para. Abdullah ibn Muslim al-Qa'nabi, 30 vjet dituri ka marrë për imam Malikun. Edhe kur them vlezër, për imam Malik, e dini se kemi shpjegu rreth imam Malikut, mirë po një prej cilësive të imam Malikut është autoriteti i ti. Në mesin e ati se në ka fol askush. E dini pse? Se këtë autoritet e ka fitu me diturin e ti, madje kur ka dalë për para njerëzive, imam Maliku që të tregon hadith, e dini sa vjet i ka pat? 17 vjet. Dhe nuk ka fol, thot, nuk kom dalë të flasë në xhamin e pejgamberit Allahut s.a.s. deri sa 70 prej dietarëve të Medinës kanë dëshmu se unë jam kompetent që të flasë, që unë jam kompetent për të regu hadith. 70 prej dietarëve të Medinës, ato 70 e dietarëve të Medinës të asaj kohë, kanë vlejt, në është asa vlejnë kitë muslimanë sot. Ata gjithë kanë dëshmu se kytë djalosh, i cili ka 17 vjetë, ja vlen që del në xhamin e pejgamberit Allahu sallallahu alajhi wasallam në Raudha, në vendin ku është fal pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, dhe ti tregon hadithet e pejgamberit Allahut alayhi salatu wasallam. Andaj kur dilte Imam Maliku në mezhlisin e hadithit, dilte me teshat e Bajramit, me teshat më të reja, i lar dhe i parfumosur, se thoshte, çfarë është respekti ndaj njerëzve nëse ne nuk respektojmë fjalët e pejgamberit Allahut alaihi as-salatu wassalam. Kam dalë dhe të them, ka thënë Allahu dhe ka thënë pejgamberi Allahu s.a.s. me teshat e mia thjeshta. Unë do të bëj muhabet tako me një njerëz me autoritet dhe vishën mënyrën më të bukur, kurse kur ti flas fjalët e Allahut dhe të pejgamberit Allahu s.a.s. ti je në njëjtën gjendje ose në gjendje më të keqe, Allahu na ruaj. Andaj dilte i parfumosur me xhibe të re dhe me imame, do të thonë me turban të ri. Radiyallahu wa rahimahullah. Abdullahu al-Qa'nabi e ka shoqëruar Imam Malikun 30 vite. Madje thot,
e kam dëgju Muwatta e Imam Malik, librin e Imam Malikut, shumë herë, dhe po ti lexonte dikush këto hadithe, do të thoja për çdo hadith, e kam dëgjuar prej Malikut shumë herë. Kurse Imam Malik nuk e kish zakon që ajti lexon hadithet. Dikush i lexonte ai thonte po. Po. Derisa të bonte gabim. Kur bonte gabim, aja përmirson. Ai thot, jo vetëm kaq, e kam dëgju këtë hadith shumë herë prej Imam Malikut. Gjë që tregon se ky njeri është për njerëzve më të afërt me Imam Malikun. Andaj dietarët kanë thonë, nëse prej dikujt merret libri El Muwatta Imam Malikut, merret prej Abdullah ibn Musleme El Qanabi. Për këtë çka ka thonë Ali ibn al-Medini, nuk di njeri që jepet për parësi nditurinë e Imam Malikut si kurse jepet për parësi Abdullah ibn Abdullah al-Qanabi. Prej cilësive të këti buri vlezër ishte se ishte mustejabe da'wa. Allahu ju përgjigjë të lutje së ti. Saher që bënd të lutje, Allahu ja pranon të dua. Dhe jo çdo njeri është i tillë vlezër. Sa e sa njerëz bëjnë dua, pa Allahu nuk u pranon. Mirë po të parët tonë e dinin se në mesin e tyre ka njerëz të cilve ju pranohej lutja dhe duaja. Dhe këto njerëz ishin të rallë, po njerëzit më të afër të tyre e dinin se filanit i pranohet lutja. Dhe një prej tyre ishte Abdullah ibn Musleme al-Qanabi, rahimahullahu ta'ala. Një natë prej natëve pat pa një ëndër, po ishte në gjendje ku ai merrte dituri, po nuk e shpërndante diturin. Nga frika mos ju bën konkurrencë mësuzve të vetë. A ishte gjeni dhe njeri i veçantë, po nga frika mos ndjetë keq dikush prej mësuzve ti, a i heshte, nuk të regon të hadith. Një netë pinetve, e shef një andër. Thot e pash, si me ndodhë ditë e gjykimit, ditë e kiametit. Edhe thot thiri një zonë, si me qenë, thot si me thirë Allahu Gjellewala. Dhe tha, o ju djetarë, qohuni, ngrituni. Dhe thot unë ngrita me djetartë. Kje ka ndjej vetën si djetar. Dhe thot, unë ngrita me djetar. Dhe mu, thot, mu tha, jo ti ulu. I thashu Allah, pe dhe unë kam kërku ditë këto kolekte majën. Qka kanë këto më të veçanë se unë? Më tha, thot, Allahu, këto e shpërndajtën, kurse ti heshte. Këto e shpërndajtën diturin, kurse ti nuk e prej atyre cilët e shpërndaj. Andaj, thot, prej asaj dite, filova që ta shpërndaj hadithin e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Vlezër, shkaku pse folim ne për këto transmetues, është që ne të njihna me njerëzit cilët na kanë pruneve diturinë e pejgamberit Allahut. Nuk janë fantazma, nuk janë zombi këto njerëz, nuk janë Drakula. Janë njerëzit më të mirë që kanë ecë nëpër këtë tokë dhe neve na kanë pru trashëgiminë e pejgamberit Allahut alaihi salatu wasallam. Sa e sa janë munduar miqtë e Allahut që këto njerëz ti shëmtojnë, ti tregojnë si jo të mençur, jo të urtë, të prapambetur. Kam betë suneti për nga merit Allahut alaihi salat. A dini sa libra dhe sa fakultete dhe universitete janë formu vetëm për luftimin e sunetit për nga merit Allahut alaihi salat. Një deg e shkencave që qëtë orientalistik është formu themelet i ka në kundërshtim të parimeve fetare të cilët kanë ardhë në sunetin e për nga merit Allahut alaihi salat. Po prap kam betë suneti për nga merit Allahut sasen ashtu si qështë.